Amfiteatri i Fakultetit Filologjik është mbushur me studentë sikur asnjëherë më parë. Këta në fakt janë studentë të vitit të parë të këtij fakulteti e nuk duan ta lëshojnë organizimin që u bë për ta. Ju jeni këtu të gjitha departamentet. Mirë se keni ardhur në Fakultetin e Filologjisë. Studentët e rinj që mbetën edhe jashtë amfiteatrit me interes dëgjuan atë që ju than nga drejtuesit e Universitetit të Prishtinës në ditën e parë të vitit akademik. Kjo zgjedhje juaj sot kërkon që pra, është bërë me qëllim që dikur pas 3-4 vjetësh të mund tjetonin nga filologjia. E me që është fillimi, dekanja e Fakultetit Filologjik, Lindita Rugova, njoftoi studentët me stafin akademike të administratës. Magjistër Flutura Demaku Zariqi, e cila punon shumë dhe kujdeset që të mos ketë të lashe gjatë lëshimit të dokumentacionit. Njëjt thuajse u pritën edhe studentët e rinj të Fakultetit të Shkencave Natyrore. Bile këtyre kreu i Universitetit të Prishtinës u bëri disa kërkesa. Tjeni sa ma kreativ, sa ma inovativ, sa ma kritik. Studentët së paku po shpresojnë që pasi të përfundojnë studimet të gjejnë një vend pune. Kisha labat, ma mirë shpresojmë që me hopsa ma shumë vendet pune, që me patë diçka sigurune, jo vëqë mi kry me thonë hajtë. Përderisa studentët e vitit të parë patën ligjërata solemne, ata të viteve tjera në Fakultetin Ekonomik nisën mësimin. Në vitin e tretë, ne kemi filluar me lëndën Banka dhe Afarizmi Bankare, kemi prezentuar silabusin e lëndës. E dikush pikërisht në këtë ditë përfundoi studimet. Prime dhe suksese edhe në takmë. Gjeneta Ismaili, që në ditën e fillimit të vitit të ri akademik mbrojti temën e diplomës, tha se rruga deri këtu nuk ishte e lehtë. Këtë është e mundëshme në Universitet Prishtinës me kry fakultetin. Ndryshe, Universiteti i Prishtinës në këtë vit akademik ka pranuar 7.124 student të rinjë.